diría que me enamoraría aquel día, aquel día. Gjithë ato sa më kemi terminin e riprerjes 22 në Kilian, Kosova. Normalisht që tash kemi dy ekipe të cilat do të garojnë për çmimin e madh prej 5000 eurove. Një gjë që vlen për të sigur është se që nga fillimi i emisionit deri tani nuk ka asnjë ekip që ka arritur të fitojë 5 epizoda për të arritur që të marrë çmimin prej 5000 eurove. Sot kemi dy ekipe të reja që vijnë për herë të parë në emision, ku janë kryesisht aktor, edhe besoj që janë para pëlqim të juve për faktin se luajnë serialet ndryshme të cilat janë shumë të mirë pritur në tregun tonë. Fillimisht lejoni me thirr grupin e parë në anën time të majtë, i cili është prej tre aktorëve shumë të mirë. A më rëvallë të ju të na. Sa... Shë të nështë të, ha? Të nështë të në distancë. Hello. Hello. Që apë të sopë, ma? I që pak. Çake, ç'është kjo? Ç'është? Si jeni si kaloni? Mirë kaloni, si kaloni? Ju sjeni dhe si po kaloni? Mirë, faleminderit, mirë. A jeni përgatitur për sonte? Po, na po, po ju jeni përgatitur. Gjithmonë. Po jam normal as kënë fitu. Sigurisht. Çe 6 muaj të lexu për muzikë. Po. Ta mërmenja që një orë pa përgatitur? Po, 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 po. Plus të e pa konkurencën, nëse mund të quajmë konkurencë. Të apil. Dhe që ushtrova instinkte në qëshion që... Ase, në kumë shpjegu para se marë, po... Ta kumë shpjegu ushtru, zdim se të përti ushtru. Ja, ja, e të shpjegu ushtru. Po më dresëm ju pritë fillimisht qysh është u e të seriali edhe qysh... Jem po foli kritikat si pozitive si negative për kohën e fundit qysh është u bo realizimi i tina për mes kamerave prej shpijis në distancë sene. Qysh kanë rrjedh komplet që ke gjatë kohës saj kohës pandemis? Lull, atë filloj unë e kështu si në rrëndë. Lirësht. Fatmirësisht, kështu që e kemi pas, pandemia ba e gjena ka mbyllë krejt dhe mrenda, dhe kështu që është shumë mirë që Schengen Visa ka vazhdu, ka qenë pak fështirë, se është dashë gjitha provat mi majtë edhe online, po një gjithashtu edhe e gjirime, dhe më thonë se cili prej shpijave tona. Po, e mira e gjithë kësaj është se... Po, koncentruës, jem të folë kështu, seriosisht. E mira e gjithë kësaj është që kemi mbajt publikun edhe audiencën me humor në këtë kohë, kur gjithë s'ka funksionu. Ljoll, tash është transmitimi edhe në televizion, nuk është mu veç online që shukon për para, dhe kjo një formë së tjetër e cenon atë fjallorin që e ka buët me dash në shtenë mas më të madhe publiku Schengen Vizën. Sop të mërmenja që kanë diku që kjo transmitimi në televizion për mirë, por një paralelisht edhe për keqë për thëmë në tojë za për shkak të audiencës. Po benonën, pip! A nëse këto emisionet për këshyrin fëmija e ata zbën me po, të shasë se ta në fleshtë. E ka nalë, qëre, jëndo momente kur të vjenë me folë shprejë që i folën të rritunit, e fëmija zbën me dëgju, po ashtu kështu fëmijave që i ka një këto fjallë gjithë ka, prej rejthit e tjera tjera. E mu më mdhimet me cenzuru një program kur është momenti duhur, por nëse lëshojnë televizion e kona që apo di unë në ora 7, atër është e kuptushme, i hu pak lezeti, po ma mirë se heq. Bënë edhe ajo. Pa dhe pse është e ceku që është plus 16 edhe, po besoj që se cili familjar, nëse ka fmi edhe nëse donë me këqyrë fmit, i qëtë me flajt, a ku për di që a bojnë. Fmi a bojnë, ajnë. Në gjithë në vërsh, fmi vë dhe hajtë ti. Ajnë, du me këqyrë Schengenin. Ju e vjatë zbojnë. Jo, po përveç soj publiku e ka dasht këtë edhe donë, jo veç për shkak qameve, po ka situatat tjera. Po, është format maj veçan se seriale tjera. Po më përsërit të të zonë, diçka është normal? Ajo. A e dini kënë e keni kundërshtarë, sonë të? Pa e diçka me t'nime kena, po. Me t'nime, a? Me t'nime. Eftojmë ekipin tjetër që është në anën ti me djatë dhe shojmë se cilë t'janë të reshja kundër të reshës partë të Schengen Vizës. Ajde, ajde. Mirë në mama dhe mirë sërë. Shkira. Kje rezultim? Reshtu! Që sa s'pa pa e këdërë? Pa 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 këdërë! Rej, pindore! Që ma të fresh atër? A në bëjmë që një për rejmëm? Që një nuk për rejmëm? Rej, kje pak me, se s'pon pa e këmë të dërë! Që kjo është për ty? E nga është për ty? Se? Ja. Se? Bënë në kërë, të bënë në bënë në bënë në bënë në bënë në Kështot, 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 pet, kështot, të bojna. Për në kodita, të kodita,
Po bia, po bia. Ka vëm ku mi janë atë talentin, Dina. Që po një emision tri. A kjo është vashkëllime, la vashkëllime. Në të vëm, në të vëm. Kjo është intimidating. Në të jalu e shkëm dhe. Bal, hava, se kjo që shkës për kjo. Kjo ke, dhe me thonë, gishti. E ka pitë. Pitë, okej. E ka pitë. E da vishë, për një. Stinta! Ja, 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 Deri ja, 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 Me bip do të me qurë. Ej, a da e? Lem të odhe që të emision bësë së po më rjetë. Që kjo djali të shëruar këtë vojzen të një skena atje edhe të shpreja. Rabërdakoja po e arton. Ti ja rabërna në më rabërdakoja po e arton. I merë një një orë kodë. Atë me dronke. Ata shumë grupa. Kuri kina ne? Së ma, ti ma, ndi ja, ma. Së më bandi ja. Jo, jo, shkandel. Së mas. Rrimë sa dush. Për një sekund. Serioli ma i ri. Serioli. Jo, jo, në fund në ashtë e krymë ju dytin një përpara i po një densin, një shuna muzikire, në atë katër, mbra pa veç e për cilëm për i tim. Te në fund. Ban. Jo, ashtë në slow motion ka dojnë. Qyrë dush. Po se dhëtë në fokusu një një orë. Për një zemë. Lene me djohë në të dishtë. Robert dhe Alban, po du mi u pëjtë qysh është të... Qyshinit të e gjithë vetën tash me punën e ju i saksisht tash pas kohës të karantinës. Sa po është të vështirë mu rikëthynë ato që e keni bëhë vazhdimisht gjithë kohës sa su konë pandemija, nështë edhe sa u konë pandemija. Falë Robertit. Hajde Robert, hajde Robert se flok dhe gata me të shkurë dhe nuk janë rasisht. Ske, ske. A shua ljudë që i kam shkuta. Nuk i kam kejtë gata. Po që ajo dhe i s'kni shkuta. Shto, pak e vështirë normal, se tash gjithë qka fillon një farforme prej zerës, se faktikisht në ka stopu shumë, edhe në ka largu pak prej përgjithsive që i kena pas, dhe i rinkuhen kër u bo masat, kër u realizun. Besoj që normal tash është rritë entuziasmi për me fillu prap punën, kështu që besoj që i kena me te kalu edhe këtë sfid. Êshtë pak e fështirë, po entuziasmi mund që i tha. Që e të butë tashte? Unë personalisht ligjeroj në Universitetin AB, edhe normal, jemi të ligjeru në përmjet rrjeteve sociale Google Meet, edhe mirëm me tash kemi këtë shfaqen do rifillojmë prapë zhimi i pranverës të atër këmëtarë që është në zona Hoxhën, në regjinë në zona Hoxhës. Nesër po pritet me rifillu prapë kështu në përmjet rrjeteve sociale, në përmjet internetit, edhe avash mu rikuperu. Unë e kom një pyetje për këtë ju e masë veqeni aktor, Ljol, që? Shëngira veqen? Ljudje ka kuon që tash, që të respektojmë. Një pyetje kom për këtë juve, po më ndërësën kështu sincerisht një menimi ju i masi veq që jeni aktor, për teatrin komtar të Shqipnis. Apo lëna! Hajdu! Ka qenë lajmi maj të trishtumë që po mujtë e marë si të kohën e fundit. Merzu një objekt që para 3 ditve i kam bu 75 vjetë, është e të mërshme. Në kreti tim që ajë teatr, unë vetë kumë lytë në ajë teatr shumë herë dhe ajë teatr për një më ka qenë jo funksional. Po me uprish një ndërtes apo një godin që shpejtojnë ata që shumë artist që sot nuk janë ka ndërë ndjerë sa të jo është e të mërshme. Plus të marë parasysh që ndërtesa e reka me qenë erë thekume me shopping mall, me dhe më dhonë, kështë e kanë hupë lezetin teatrit. Spak unë qashtu e shë. Dikush me, a ka në mendim për e ekipit tjetër? Që i kundërvijat ose pajtojt me bëllegën? A mendimet e aktorve normal që është e dhemshme, nështë ale tragjike pak, kër hiqet një godin kështu, si që thojnë, dha. Po, pa besoj që ka posë brevenë që një bëllë me maru një teatr tri, Lemus, Ze, ato dhe... Pikresh. Qaq. Adhe nuk o dosh në e farë shpikje me bëllë atë, asku gjesh. Po, tu e morë faktin për asyshme... Po, kanë qef me bëllë ma Okej, faq. Të morë faktin parasysh se shumica prej neve po pësej që kemi lujt edhe shvaqje atje, do më thonë vullitarisht që jemi shku për mbrojtje të teatri, do më thonë edhe i kemi pa vetë se në qëfar gjendje kanë lonë teatrin, do më thonë për mos mi realizu shvaqjet aty i kanë alë ujnë në rrymën, do më thonë e kanë pamundësu edhe
procesin, një proces shfaqjes më u bë aty, domethënë vet shteti jo ka pamundsu funksionimin e teatrit. Domethënë për më marru diçka tre. Kështu që edhe më se do qoftë po na skena dorë kur gjon gatra sa më na më bë para pjesë. Këtë që ka kena ndorë është më këthy të realiteti jonë dhe vazhdu me lojnë për çka dhe jena këto. Tja më spikoj para prakesh dy ekipeve se është hera parë që në emisionin The Big Music Show. Kategoria parë titullohet Music Play është normal. Shkojnë kong Shqip, ndërkomtare në transmitim që ju në dëgjani edhe duni me ditë se cili këngëtar ose këngëtare e kënon kongën. Nuk mbyn emri kongës, mbyn veç i këngëtarve. Nëse është një, nëse janë dy, duhet, tri, krejt, kush do të shkojë? 2 3, nuk besoj. Jo, kongo. Vjen diçka edhe pe tonë. Jo, s'ka besoj. Ti as nuk e di diçka edhe sa për këtë pjesë së. Po, se nuk do të flas qelluar emrat edhe korët gazmor aty mbrapa. Po nëse është edhe dysore, ashtu që nuk në e ashtu që nuk dhe. Ja, ashtu mbytet këto apo cili i pari? Cili është i pari? Tash ti as nuk e di diçka sa për këtë gongun se shumica be kanë problemin që cili do të të prek. Kto dy janë sinkronizuar. I pari dhe e zët edhe a e ka prejk i pari. Nuk ka unë e prejka, jo a e prejki, jo kjo e prejki. Si janë sinkronizum, një unë i dhe e zët, tjetëri nuk dhe e zët. Që ta që nuk dhe e zët për deri sa dhe e zët aj. Do me thonë që kjo është, ta kim regullën e kjartë. Jena gati për me hi ljojës. Këtu janë një që një japonez që... Këtu janë një që një kinez, dhe veqën me nëra të më në stukarë. Ja, britaz në kjoj. Kategoria parë Music Play edhe kësaj radhe kemi 8 kongë që do të vinë për ekipët që do të garojnë sonë të përshmi në madhë prej 5.000 eurove. Dëgjona kongën e parë dhe shumë se cili pe i dy ekipeve është pak ma i shpejt për mujtë me gjithë se cilë këngëtar do të prezentojnë këtë kongë. Edhe në qofë se ne e prejkim, edhe në këdime, kem gabim, atë i marim 5.000. Kukubë. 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 Hajde, i sholl asja ke ush. Kush? Po, një e përshat. Ljona Qereti. Me kën? Me kën? Po, se këtë është të rio, nuk është veç një. Tre e na. Një rrini me rrë 5 pik, hajde. Shokon atë kohë. Kush? Ljona Qereti me. Me kën? Qenis ma kildja. Tërë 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 tërë. Muzika dhe... Ti e prejke, hajde ma. Mos pis drejtësi që jam përgjë e përkallë të zëkush. Ua, e kom ponet, nuk e ti përmish bjehurin në kom patë, që e ti më bërë. A mi shëmë pojnë? A si dhe na? Do me dhëllë se dhe një. A ja fuzën dhe? Hajde dhe. Mësë është... Mësë është Gjendë Pek Duka një dhe? Gjeuna Qereti edhe... Gans Pek Duka. Po, le tjetë në tërgjegjën tonë, le qëtë. Gjenci po, Ljona po, dhe edhe një është. Edhe një është. Ju. Dy i gjetët edhe një është. E koroni. E koroni. E koroni, si që pro, pe! A i jetë! Pe, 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 pe. Pa shua. Mandarin, moj mandarin. Qasa të shpirë në një. Ka me të mirë të se pëmë të i kësë të do të pëmë. Ju i morë? A, ka i morë. Poste të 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 Me u dhëmë fore, e këtë fore. Vajrë dhe. Mundësisht edhe këta bani si vetë. Të në cikë të bora shkujmë për ekipin e djemve, se këtë rapë asë pikë tre vetë. Ta shë kemi një kanë tjetër, edhe shëngyll besoj që të shme ditë. Hajde, hajde. Besaj. E të gjojna edhe shumë se kush është maj shpejt për kanë në dytë. Më zgumë këtë se nuk e kini bërë. E di sa. Hajde, pizza merë. A t'ju këllë të? Sto se paskëm një asë një zotë. Shqip është? Po për dimë. Do dhe paskëm e pnu kongën dhe në fundë. Se japonesht. Ja për dimë në visë kradianin se për dimë. Dhe unë për dimë, po. Se rëzishtë të dimë? O, zotë, për e saj gari, a bu me këtë kongë. Hajde! Qka? Hajde! Gili të dira! Gili të dira! Në të pas të tjera! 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 Forja të tjera!
Qëtash po du me deklaru diçka dhe pëse s'dojsha? Albani! Albani mi ka ofru 20 euro për çdo kong që unë nuk e shtypi butonin. Edhe unë më gondë të shpitonin, edhe ka zgonë dore që është e vërtet. Dani, shëngyll! Po ju e 20 për 40. Qëtu i bjanë, dhe një stash 40 euro. Do më thonë, ka... Ti që i keni fore dhe një 5-6 kong, se meni a 200 po du me dorë. Eshë më stanin, unë vishë kesh qatë di na juve ajo. Unë e valoj, pa valoj, me në vaqës dhe në. Shore, ti ke menuar që qas pizza në apur. Qatë të mba në burë. Oke, dy kongët e para, Albania që laj. Kemi kongën e tretë të kësaj kategorie të shumë zë Lulli. Mësëm shë që si muziket mas shkollas, mësëm shë që këti di. Në shumë kongën e tretë dhe shumë zë stili për ekipë është pak ma i shpejt. Ate? Ate? A është Ibrahim të atlisejse? O, Ibrahim! Në moment që na e qëllojmë, na ka një breakdance në atë jetë më nga me qëllojmë. Arramam! A e ke pojtë, lirësht. Që sështë arramam. Kesh ka të përën. Sa dy një, a? Tri kanë kaluan dhe 10 pikë jonë për ekipin e djemve dhe 5 pikë për ekipin multje. E qiko, hajtë s'ko një. Ha, pasat, përën se lutët. Ta shëkira një kanë tjetër, është kanë nga 4 që se di kush ka mujtë me gjithë. Hajde. Po i shola kërë me gjithë, të pak të në mos mu djekë 5 pikë, po mi marë një unë i për ekipeve. E gjona kongën e 4 dhe shumë se kush është. Jo, qka jam? Staj ku mguhe nga i ka njerë kërë, edhe më shkëzi pa hirë, ko sejmi Mahmud diqka. Mahmud Orhan, Mahmud Orhan. Bravo! Yes! Bravo! Qërë në një tohë? Qërë në një tohë? Qërë në një tohë? Qërë në një tohë? A që si kom tjerë për që një? Sko, fantastik! Qërë në një tohë? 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 Ti, Ljuq, Game of Thrones ke po, ka? Game of Thrones. Ja, ja, i ku minjarue. Dhe që me një për të ke një. Do me po notën e ke po e krejt. Urna? Mahmud Orhan. Dimitër. Jo Ferati, që në kjetëri. Orhan, Orhan. Mos të të shkurt. A, fore me dhe me Mahmud. Me eho. Kajaja. Me eho. Mahmud Orhan e ka po një prej pjesëve të kangës Game of Thrones, të sonë trekot. Wow, se pas në dinjë. Turqeli po po e ka qo. Në zikë gërë zë nga e burë. Do po kibra i të trunë në komunikacija. Qëta? Gëropënë! Ue, ju, ue, qëta shëvrejta ju e veç Turqeli po da është kamim shu. E, mos folni me kodin. I morën pik, i morën pik me Turqeli. A vishë që i kina punë për jashtë në këndrejt. Me kodin i ka fëni diçka. Ani na u knashë. Mahmud Orhani edhe 5 pik tjera shkojnë për ekipin e multit. Ta shë kemi një tjetër këngëtare cili është me një kongë vendore. Hajde. E mësoj e dini krejt, po nështëta, nështëta, dikush shmaj shpejtë, dikush shmaj këtë alëshëm. Jesë mësë janë jetë, se e dikush shumë. Hajde! Gjidi! Hajde. Nuk po du me t'inglu filozof, vesh po foli qa po ndje jepi syve qa po shoh, shumë njës këtë botë po më nga një qimë. Mojki! Mojki, bro! Mojki, bro! Mojki! Mojkin, më të më në zëtë euro. Së më qëtë sekretët a moni të kohë. Në zëtë euro. Në zëtë euro, të usë bjerë. Mojkin, për... Mojkin, për në zënë jo. Në prej kakve më... Më me thonë lërshëm ma të klikume të saj kohë.
Po, tash e kemi një tjetër kokë e cila nuk është Shqip, po është një prej hiteve më të mëdha të viteve të kaluara që ka qenë prezente stenosin tregun evropian. Hajde. Hajde, tek shyrim apo dini se kush është? Dites-moi d'où il vient. Hajde. Ku po shpejt? Stromae. Pa! Ute, ute, papa ute. Ute, papa ute. Pashku ke për maherët? Se jema, po falë dirë shumë, po e valoj kolega shumë njëri, pashku gudri. Këtë e shumë të këtë. Ka për kamerë të cizë, të në njërë. Se, tani të nëzirë shpirë. Jus gudë ishë. Ka që patëm sa përkat kategorisë së parë Music Play. Ta është shkua për kategorinë e dytë, cila gjithmonë ma shumë e bënë lojën ma interesantë. Për vetë faktin se kjo kategorinë ndryshon shumë pejtë parës. Parë një ndëgju të kongë normal, verzionin normal. Tash është Music Slow. Pse Music Slow për faktin se deformon në kongët, qatë shumë, so që është problem me gjithë se cili kongëtarë të nknu cilën kongë. Veç, nëse kjo një kogja vesh për muzikë, mundëm ja të rezit. Këtë kategori... Co sa vjen me pikë? Është edhe mi ditë. Po haru veshin shpe. Po haçi. Çfarë të muzikës? E kishin tani. E kishin tani. Kategorinë Music Slow janë veç pas këngë. Jo si në ato që kanë shtat, kështu që këtu ka pak më pak pikë. E dëgjojmë na këngën e parë dhe shohim se cili prej tyre është pak më i shpejtë për në prej gongën e më marr 5 pikë të para ose mi hup edhe 5 pikë të para. Jaguar do të më ditë. Hajde! Fluri! Fluri! Fluri më marrë, që? Jo. Ta rrasë shumë plakë, Fluri më marrë. Ku? E kënoj, kejtë në një jene, Fluri më marrë, si qysh. Pej, po jene të nështu. Pes pikë, shkuj për juve! Se nërmarë! Do të Fluri ke? Jo, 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 Alban, Andre, Kategoris Music Flow shkojmë për... Se për mermalin, janë i të njëri që fa slow motion është kanga. Se për mermalin është të vimë. E që tash edhe pak vjetë po anë që e gjithë monitore dhe shohen sa të kjena me diferencë. Në kategori Music Slow tash e kemi një tjetër kangë, qërët gutët t'ja petë. Ja, po e që shë. Kush gutët? Ka dalje bre. E që njëmi po... Gutët një mëni... E kemi kangën e ditë të kategoris Music Slow dhe shohen se cili prej ekipeve po gutët. Qëfar kongë? Me këta këmë këtë në zanë, që? Po su këtë? Po këtë? Po këtë?
që si hapa si luma. Ajde, ajde, ajde! Dani! Jo, jo! Das big për juve! Dani, shaka sopi, mega, ke njenja në vod! Që ngrit! Ta është në të një alqufar, një avod që shtua, në ne? Me bomë, me folë, me adhonë letë në eftimin, dhe eko! Jeni ma tri! Për ndryshe e shumë! E në generatë dhe pak isolla nuk ka një dandi. Dandi! Në lojtë kom qa mi bo. Ke e res ditim. Ja, ja. Kënë të piqo. Mire ko. E re me mosh, nuk dërë. Dini jo qka e në klasikët. E Kosovës. Në shto dani e ka një dorë që mga qilunë. E kemë, apo shkora me tjetërën? Hajde. Allo? Hajde. A jena gati? Kemi kongën e tretë të kësaj kategorie, po mos u godni, ta shkena të bëjna me jo këngëtar, po band. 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 Është lokal? Tash, e. Po, është lokal? Band. Është band vendor? Vendor. Së mund me thonë band, mund me thonë grup, mund me thonë... Po, dhe Nikola Vlak që më gjelën. Qysh dëni titullane? Në gjëna kongën e tretë të shumën si cilin për ekipeve, po të regot pak majnë shpejt. Jo, zoni sot dushe ka, po tjesë këtë e njënë. Shalja pak. Hajde, regjia veç edhe pak zone. Kukru. Vendor është. A shkojna me versionin pak ma të shpejt kësaj kanga dhe shojmë se mos po mujnë me gjithë se me qëtë version super ka datë shumë shansë kanë. Shumë shumë. Hajde! Hajde! Chaos! 5 pik për juve! Hej, na po rrimgjem! Kime që pa të rrimgjem? Rrima, pikja! Mene që pa që e ati se s'na vyrë! Se prej në oa! Që kjo nuk e... Në pa në bësh, një hej, në për tu! Vesh pak, vesh pak! A ti që më duhe dhe? A shme ti... Këta kanë me... Na këna vitu këta pa e prej kur diçka tërë të mërcane? Vesh pak, ljudem shumë, ne jemi... Jo, mu mos më ljot, urnoja, që në shumë mi! Të gjithë ti kenë nëse... Adën, me kun pak me të baraba. A ja kënaj shumë, Bob. Ajni për cupe. Okej, hajde. Hajde, hajde ta shfitoj. Ani, kada, kada, se kjo keve shkon nga e tëri dhe kësoj kategorie, në dhe dy në këtë kategori. Qëra, me një një pak, se të ngili ma mollë i disenet. Se që si generatës ati lidhë. Alba, qdo... Ti mund është me ditë, e Ljulli mund dhe pasë në kërë, rastër që atë të shku me shku. Dhe që e këmë diapazonin e gjonë në kërë, pej Muhammetet, Omare, dhe qëse. Hajde të gjënë akon nga në kërë të përkësua kategoria dhe shumë si cili është maj shpejtë. Hajde. Hajde! When you need my love, call me on the cell phone. Chill, man, chill. It's Drake, bro. It's Drake, bro. Yeah, man, call me on the cell phone. Hajde! Hajde! Oh, jo, përpesh! Ja, ja, qëra! Stokët të, që krejt muzika t'i shka... Ak, ma t'vjetër muzikë! Jo, kine t'il generatat ndrysh me këto! Shëngyt! Pa, stokët, shtajtë! Haj! Shëngyt! Ma, ma! Shëngyt! Qka po të drejkin ti? Qërëri mija, qërëri mija! Sa kam fa që s'këtë në diskoteka? Do kam fërë diskoteka? Nuk dam fërë kjellat! Diskoteka, ama nëve nga i qojnë kam qa në di për na! E kena një kanë kjetër cilë është e fundit për këtë kategori. Hajde. Hap një vesht, pësë mu, tru lavë. Bravo, bravo, bravo. Hajde, se e dhe. Këtë një shpetë, unë të imaj në një shtën. Hajde. E dini qëta krejt, është marrë mos me ditë. Hajde, hajde. Po ju kanë zërë është marrë mos me ditë. E të gjënë akon në punë të kategorisë Music Flow e shojmë se cili këngëtar apo këngëtar është pjesë e kësaj kategoria. Ja, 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 ja,
It's the... E madhja, e vogla, nga Kosova, Rita Ora, bro! Rita Ora, bro, me ora ti! Bravo! Unë nuk e kum di që jena ngara me 12 vjeqare. Po. Edhe në sakatun. Unë i kene muzikale po gjandret ndryshmet muzikës, naj blues, naj jazz, naj rock, naj... Kaletar, dhe veç dy kategori shkun, i ti edhe të ri tjera. Ishtë që rezultatim? Për kundra zi, e shumë kundre mira për në shani një. Jedhë një bistekat, se keni vidu gati. E kushim këta 35, këta anë? Jutria. Në trija? Jutria. E, jutria. Ju 3.25. Na 3.25. Bon dhe kjene, va! Za 3.35. Bon dhe kjene. Na 3. Na të 3, a? Po kjo motivim për juve me ecë për para, oj qërë. Parim e shumë. Po besoj që i këta e këtë modi ka konë për. Ta shë kemi një tjetër kategorim. Ka me tërë, se rotë, shumë din. Ska më në tërë, më shumë shumë piktujt. Në kategorin tjetër e cila është kategoria fotografive. Mrapan monitor, shfaqen disa katror që në formë puzzle, e kryoj një personaj mund me konë vendorë, ndërkomtarë, gjithë qyshë është fëtyrë publike. Ta është në basë një katërori që të shfaqet monitori, du një me gjithë se cili është personajë që kanë gjithë regjia për neve dhe mi marë 5 pik ose ose mi humë 5 pik. Jena gotin? Gotin. E ju e prekni, ta një qëllë. Ani, okej. Shkura me fotografinë e parë edhe shumë se... Ku këtë grupe janë. Këtë grupe? Këtë bende grupe janë, hajde, të shumë. Edhe fotografinë e pare shohim. Qërëm dhe një sy kam e gjithë. Hajde! Ku, ku zbesoj korë. Së është kategoria e re ku janë kejtë grupe, veç grupe dalin. A të na gjithë me si grupe. Edhe me juve gjithë me janis. Hajde! Që protesta? Êshtë një për mesh që ven grupë. A janë gënduar? Mesh që ve. Jo, vëllë, janë dërkëm të vëllë, mesh që ve. Janë mesh që ve. Mesh që ve. Edhe janë super, super patëshëm. Nese, e kanë ndërprej muzikën. E kanë ndërprej? Po ju vo... Që t'ja veftyre se zbëshojnë një. E kanë ndërprej muzikën, po s'pobojnë ma muzika. Ndim paka shumë. Po, na i farë... Që kjo më kanë imu? Këta si brëtish ku kanë vesh? Po... YouTube, a një se kanë ndërprej muzikën. Zguzën me full nëse... Nësë... Muzika të në halon guhet edhe... Së djetë të në shqitën, po... Që? Hajde! A janë shtë tuaj këta? Ku do me thonë të ty? Hajde, përke, përke! I shola më rëzët djetë lej. Kush? Për të vitë pak. Vitë të kjurë ishtë të kushru. Hajde dosë të janë. Më zëmë bëhur. Hajde, Alban, hajde të këtë momentin që... Bani! Bani! Come on! No! Back to the ball! Backstreet Boys-at ishin pjesë... Backstreet Boys-a ko kam plok, Ameri kam pas do frizda për kështu. Ko kam nëzimrë... Ta që kemi një tjetër band, po kjo është vendorë. Kajtë përgjigjat për dilë kanë shtuaj. Ja, ma përgjigjat. Ma së kalëza, vendorë. Ani, hajde shuaj për fotografinë e këshirojnë. Ma së kalëza, ma së kalëza. Hajde, hajde. Êshtë vendorë, a? Vendorë. Qërën për 5.000 e ku me di qka për jem me shillu këtyne, për sak të di ku që e përspozit? Unaza t'i ka shumë njëra. Jo, ajde. O, që t'ja ftyra mbre? Ajde, që t'ja pak që t'ju kinën. Ajde, edhe një sënë. Kërën, hon! Kërën, alloj! Peon, terre. A janë tri, a është grupi vjetër? Ja, grupi vjetër është. Ka dore, ka dore, hajde. Hej, dje që me kaloni atje ju mirë. Hajde. Ja, mërë, se di Alba, në borë nësë t'kallë, zë për e prej këtë ato. A, që? Ja, nuk e gjuëm, që shpekallon e anë në nuk e gjuëm. O, nuk e gjuëm, asë nasë ju, ma mirë më zdjegu. A, e gjerë, qële dhe të shka, është e famshëm, është pak i vjetër. E, që është super i famshëm. Në trajnut me këto gitare, vlasni, që një aftyra. Këj i pisnikove, vlasni, shënë e bë.
Hajde të gjen. Fisnikat. Fisnikat. Zotia i duaj. Jo, kështu i dhjem, po si dite kështu. Po se disha, më dhe kësi bibi po që i po... Hatë se përpak se këna këshyrë. E kemi grupin e tret... Që po ja do dhe një ndim tjetër para se me dojnë grafia. Edhe këta e në vendor. Vendor. Po, mas në kalë zë, vërë se që për tani aja. Mas janë kamë asë që dëmi jam. Që? Këna prova, në. Vikë me, ona. Shkapë në kalë zëti? Mos gaba. Shkapë të ndërë zëti? Hajde. Elita 5. Qaj krapë më dukët? Kus pik për juve? Kus pik për juve? A je mare normal? A je mare normal? Në gjerë! Preqësoj! Elita 5. E me me shumë zë shumë të ndërë të ditëm. Nuk mojnë njën pa e komentu. Filëm fotografi e shre këta të elitës pas qështu. Kjo është... Një Kosovar që shërinë. Një është... Shëgjët, këtë dy e njën dikon, bas synit, hunës, gojës, guvloja, peqisojnë atë njën dhe... Vispak, ava një pytje. Rëve, a jemi në jemi ata? Desha ti një moj qik, nam që zja ke qitë na i kjerë ty në, vëdhe në me dhëmë Po, një pushke I dojë për të gjithë Ok Infiltrati Normal, qështu Mama, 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 mama Një tjetër grup, një tjetër band që është Shëngët që ta dush me ditë I hope so është ndërkotarë Ani dhe shëngylli krejtë të mëndit Që njëzë në hype, hope so, so Shëngylli krejtë të mëndit Hajde shkojmë të shuojmë se cili Oh no Opa Opo bre Para pandemis beso krejti këtë një. Valoj, për disë! Se së përpëshi truni! Në kapëshi të pa! Zveshët... Hajde, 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 hajde! Guns N' Roses! BAMO! Best të gjera! Se poto dhe jungle e po, jungle! Bravo! Best që e një gjëndore! Vojta! Ljën të se për një! Ej, ej, ljudëm, ha! Need someone! Të qyri halon, të koti brajt të qizesi Se mi jo Lull, a ti kur të ka shmozë Nëma erë ti përgatit Harova që ku të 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 si shonë Këto, kërra ki shikur Vesh pak, alla goma ka shkon edhe njere Nuk, nuk dëgjohon Po tham, e pas kënë dhëmë që të pëster Kjo e pas ka fisnik, kjo i brëmë të fosis Nuk e kom dhëmë, e kom tatu A tatu? Dolap nuk kom dhëmë se e kom posterin e Ibrahimit Që që tesha t'i janë tu E kemi bendin e fundit të kësaj kategorie Edhe Edhe kjo është bendor Hajde Hej, alo është E fundit foto në këtë kategori është bende Ha? Ja, ja Ha? Jënë konë aktiv si jënë mom Shqiptar? Shqiptar, jënë konë aktiv edhe nuk jënë mom Po vrejhët Prima Gjenerat me mverhojën Ja, ja, shpak, hajgora Se gjetën e opa Jo, jo, hajgora Jo, më shpa për di sak, mi s'pëngu dhe me prej Hajde Jënë konë repera A janë 2 a 3 A, valla tash mos e te bra. A e breki, dy janë. Rit mirë më kësa. Hajde. Për gjo, a pëse e breki? Hajde. Fak janë akë të ditë në surprizim. Rit mirë rrugës. Rit mirë rrugës. Ja, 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 ja,
që bëtë me kategorinë për kreative. E, që tash e kena një... Ej, do pëtojnë për gjysën, a ka një tutorit me rrugës dhe shkuri ka rrugës. Të nuk ka izolim zonet... E, kush ta me thonë me zotu? Ha? Kush ta me thonë me zotu? Vetë natyra, dull. Kush ta me thonë me zotu dhe brega ta? Shqibja. E kemi një kategori tjetër, e cila është kategoria për juve, vëlla. Kategoria televizioneve. Do me thonë, kolona zanore të serialeve, mund me pas të emisioneve, mund me pas të filmave, mund me pas sanët ndryshme. Apo, lërë? Po, po. Kjo është bërë një vizda, fore. Aaaa, pas kjo është televizion, po. Ka son trekave. Son trekat emisioneve? Po, të emisioneve, të serialeve. Ok, na kemi me qëllu filmin, apo serialin, apo... Po, emisionin. Ok, nice. Qikjo është kategoria televizioneve dhe shkojna me... O, zët. Shkojna me son trekun e parë, ose kolonën zanore të parë, që du të me ditë gjithësysh. Mo... Te veni, s'ko atje, ti me një. Qa kolona zanore, me një zanore? Po, sounda, okej. Hajde. Soundtrack-in. O, e tjerë bre. Një ka pesh në Brishtinë e ka posë emperierë në kom të letë në shqit karakterë. Patëm, patëm! Ju! Ky është lef... Ja, vaj! Ja, badëm, badëm i kena thonë, na? Ky në French, po, në do gju i thonë badëm, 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 lalinea. Po! La, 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 Mirë, po ku e dite? Ai kikoj sa boa, mundu se ka përde që që më dalë sa boa. Si me shikë të mirë, ku pëj me shikë pa të më tonda. Ta më pi parata, pa që ti ka kikoj sa boa. Kikoj sa boa, mundu se ka përde që më dalë sa boa. Barë shkojnë për ekipin e Schengen vizës. Me një tuar klip që tu para, para se me shku me kongën e dytë. Aja së loja? Po poja? Për me anë? Po poja drive? Aja së loj? Aja kje festem? Tu e ki s'ke palidhja. S'ke këdurë, është kur të shkë... Vesh dishka të shë fmija, po zë dishka të shë fmija. Po e që është dishka adhune kështë... Jo, unë e jëmë rritë. Vërë, prasë do të dyë. Jëmë rritë me Lalinea, it's the best. Qelu, qelu, ka da kërë me kongën e dytë, apo Sandregun e dytë, apo Kolonën Zanore. Edhe shumë se kujna i takon. Kush? Sliga, babo. Kush? Champions League, babo. Champions League, babo. E, mos me di Champions League në klurna. Ti tjera kë shkojnë për ekipin e juhi. E, me këta rina kështu, scena e shë rina. Kjo po. E, ki dhe dorën këtë se këta. Ja, qështë, qështë. Prit. E dhe kam e, a vje kështë këtë e dorën. Po, lirë. Po, apetën dhe shkës. E, apo vje këtë tata fmi. Ta me di qënë ta kuesht. Ne me të kam. Po, e ka për dorën kështu, Dërë, dërë, dërë! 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 Champions League! Si nga kohën të furë, që ti të skutu, atë janë si Champions League! Hajde, rejtë, rejtë, rejtë! Që e ki tjetërën? Që e ki tjetërën? Pregatë të. E kemi një tjetër... Kolonë zanore. E shojmë se cilit... emisiona apo seriali të kanë. Hajde. Familia moderne, bro! Nejmi fëmija dhe e pleqët. A ti të pohëtë? E, ik ma ti! Ik ma ti! Më na i zbut pak reagimet kur t'na qëtë njëse fort pjapim zotë kur po pitojmë. Rupi pleqët. A është ma e mje pak video me aspeqës. Me pot të shumja e. Ja, zbut të një mizat. Zbut një pak. Okej. Kur zbut? Familia Moderne ke e treta saj përket në kategorisë të televizionet. Ashe kemi një emision vendor. Hajde, një emision vendor. Emision vendor. Që ka shikushmëri shumë të madhe. Okej. E shojmë se... A ma shumë të që ka shikushmëri, ja? Goti kongën e mosëm gëmë. Kufel ja kësha ditë. Hajde. Hajde, flipe, flipe! Hajde! Më zë gëtë? Zë pa më gjithë? Ma, shumë, bajnë. Hajde.
Qështë për kjo? Kjo tëm tëm. A, jo, jo. Ojloq, Priveja. Jo. Jo, pra më së gubë. A, fakt për ju e! Priveja, jo, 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 jo. Vërimi notës. Nini. Nini. Do fëmë së të nini në heç. Hajde, vishmak. Ej, ti je një element. No, vatom li. Ne kemi një epizod serialit Indus. Ko, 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 ko. Kam miraçit ku më bë pa dal. Zot. No. Bravo. Kuba. Na falë, na falë. Ej, apo ti do të shtof me pojra kush po kthen më së miri edhe u kry. Okej. Pasi të. Në serin para zem në fund po. Okej, në serin para zem në fund po. Ne kemi dashur të bëjmë kamë danco. Na falë se karantina të mujtë. Na ka bot vetë, ka pëpër. Pa dalë. Unë pash ma erët karantina, më ka që ju keshë. E kemi me kategorinë e televizioneve në gjarin ma të madhe të mund shumë në herë që të shkep qëmime. Që të shkep qëmime bëllok për ata artistat cilë e bojnë ma të mirën e të në mëra një viti. E të gjojna soundtrack-un apo kolonës zanore të këti eventi edhe shumë se cilë është ajë. Kush? The Oscars. Oscars që e ditë dhe? Prove, ta mon puna mos me ditë se ku ku të shumë. E vladja të unë mos me ditë. Gjak e shumë. E shumë vëllë. E shumë vëllë. You going down? You down? Skeni një për mu sa problem doll, geni me një për mu se zoni jam dhe pa frame si kur box më barë me qirë. Hava pa kës duj me dit ku shokë e afu i hopin sytë si kur luni kom një qurë. Rëza ta i vete dirë. Hajde disi, hajde. Dajnë një qërë. Një qërë, ka për një nëllë. Një qërë. Hajde. As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've been blasting a laugh for so long that even my mama thinks of my mind. Got this in all! What's the name of that thing? Oh, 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 oh! Shengun, wait! Kleon, kleon të njoja, kleon të njoja, kleon! Do një andru koncept të revizionat komplet! Diçka, diçka. Me thonë zona dyn. Hajde. Kthejm, kthejm në realitet. Me moj veten. I kemi edhe dy këngë tjera ose dy kolona zanore tjera të kategorisë të televizioneve dhe shohim se cili prej këtyre dy ekipeve do të marr 10 pikë të fundit sa përkat kësaj kategorie. Dëgjojmë këngën
ose kalonë zanore dhe shohem se cila është ajo. Mos të arrojmë se janë të në këshyë njerëzit. Ose pin, pin, pin mosh, hajde! Tarzoni! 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 Tarzoni, shengit! Tarzoni, shengit! Që që ditë dhe në pare, sa e të qëllë. Ej, regia, shkruja u këtyne. Që bëjnë ke u? Shkruja një pikë të këtyne, se s'ka ku këtyne. Kanë që? Kënë një shëmë. Aha. Këtë jo, jo. Aha. Oh, oh. Aja. The Big Dance Show. Bash. Candy Shop, shqitovja e pomponjerat! Na një pomponjerat! Na një mëse gjena të një tjetër kogë! Se një me, në ka një pa të gjekë, po e jena, ta më dine, këm qekë, për këllikë! Alban, Alban, cheer up, cheer up! Ska lini, kjo është vesh një lojë, më të më shdesh! Ju të koncentroni, ju të koncentroni! Një zdo! Alban, zdo! Jush bufalesh? Cëlla? Bufalesh dhe! Paramenosh që është është t'inglën! O, së pëtu me paramenu se Ramazan! Jene i ka pata! Kolona zanore fundit e kësaj kategorien është apo kryhët! Edhe shumën se cëllë është! Si adenamën se përdi që i përda me dhunë, po... Kështë atë dinamë? Që kjo nuk është fërë? Kështë? Që kjo nuk është fërë? Tomi Gjere! E, në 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 O, ju jemi tri edhe qështu? Tomi Gjere! Tomi Gjere! Ta spik të fundi shkojmë për ekipin e Schengen Vizës. Schengen Vizës! Schengen Vizës! A o Tomi Gjere i malë, a o Tomi Gjere i vëke? Ju në konë dy versione. Pasë kemi kategorinë e fundë dhe cila është kategoria e fëmijëve, ku personët të nga prezentohen disa këngëtarë të ndryshëm e prej ekipeve tona të pranishme e smetë tjetërve me të regu se cilë është ma i shpet edhe me gjithë se cili këngëtarë për prezentohet më rama në monitor për cilët fëmijë. E gjona këngën e parë dhe shojmë se cili fëmijë është duke nga prezentuar cilin këngëtarë vendorës në këngëtarë. Ha? Kështë? Po, po, kështë e gënë? Plumë, Plumë, Hajdari! Bravo, bravo, best pick të bërë për ekipin e tëne! E kjo është qështë? Se tjeri, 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 muzikojnë të të vjallë. Mëmajdari, pro dhe 5 pik të para të kësaj kategoria shkojnë për Shengyrin dhe ekipin e saj për e Shengen Vizës. Kemi këmëtarën e dyrën. E kemi këmëtarën e dyrën edhe një fëmi tjetër që të nga prezentoj këtë këmëtarën. Shumë se kush është taj. Hajde. Mësë në adele së më në toka. Jo, për ju e ke këgjesh dhe shme? Më dreq, a, të shumë dreq. Më në dreq, a, të shumë dreq. Më në dreq, më jo ke të aki. Kush? Ka daltash? Qek në dreq, dreq, qek në dreq. Gjiko? Jo, be. Pesë pojena për njena. Ka dal që e dhivis për të me popa kajkore. Gjiko? Jo. I mojëm shta pesë pojena, që më thoni? Djolli i kësoj... A, prej kjo... Këtër këtër së është të dit! Djolli i kësoj prezentusës, gjire. Shukojmë në... Një drivulla? Për nërmën ljetë! Një drivulla, bro! Një drivulla, bro! Bravo! Bravo! Ma, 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 Se pëm thysh dënë dëna dhe në kithon Haj taj, tash po da më fiti pra Po në tash E në zërë në dhina Kosh? Ma herët e këna shtipë Si a ka njëse këna shtipë Regia Regia e për të kanë Kosh është? A të shumë pa tamë në në Na na ni na na
Na na na na na na. Ah, më thon veç pak fajt. Ti ke jesh një butrim ti mirë? Jo, jo. Se po më thirrsh donat në të pat në të. Garan bre, a është? Këtyra po të alëzën që. Kush? Butrim ti? Jo, jo, këtë e më së kush. Apo, po, bre, ja, ja. Hajte! Bravo, ma ke zhru! Pudrëndimire dhe aja ta stikira ekipën së shëngjitit. Nëse ko gjatë regjia mi po pikët edhe me po se cili prej ekipe dhe shfitus për mërame nësët me e me cilin ekip dhe të takuemi edhe javës ardhshme. Qëtë kohën, by the way, sot e nejtëm me shëngjullin taksi. Edhe nuk e di ta kush është, ti zdoj njofë shumë, po ta shëngjull në gojë se që kjo kohën ka mundësi më nara. Në, që kjo kohën në nara. Edhe ti shkruj ti, butrin ti mirë, thash ju, si mirë. Ma e reha, butrin ti mirë, thash ju. Kështë në pikë, edhe morning man. Kështë pak. Ti pojnë ashtu një se, tani që ato pikë, të pojnë a një selfie, apo një tag. A, ti plus pare. A? 20 euro dhe fillimit kimi morë edhe jo, bezemër, maj! Maj! Maj e sop ki po sot të qështu që të vizit e më të përgjigje! Këtu, këtu! Qëngi, e qëtu e qëngi? Hajta, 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 që sa mi është. E tash, po ju lune juve me kry emisioni me një kongë shumë special edhe një performance tëne. E na shemi jo dhe sashme në Klan Kosova në të njëtën kodë në të njëtën band. The Big Music Show. Hajde po bashkuam krejt. A bashkuam? Hajde unë, po ti, si ku doja një gjonë, sa ka? Rime, zdrëma, rime, rime, s'kem të rrëma. Hajde, rime, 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 Yeah, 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 y